Zëvendës kryesuesi i Komisionit Parlamentar të Punëve të Jashtme nga radhët e PDK-s, Xhavit Haliti, ka fajsuar kryeministrin Albin Kurti për futjen e vendit nën masat e BE-s, të cilat vazhdojnë të jenë në fuqi që nga qershori vitit kaluar. Ai tha se këto masa nuk do të hiqen deri para zgjedhjeve parlamentare të nëntë shkurtit dhe shtoi se nuk pret ndryshim të qasjes së BE-s me emërimet e reja në krye të institucioneve në Bruksel. Për fajat e qeverisë së Kosovës, konkretisht Albin Kurti, Kosova është nën sanksione. Vendi ka humbur shumë projekte që kanë mbetur pa u ekzekutuar në komuna të ndryshme, për të cilat janë dhënë donacionet e BE-s. Prandaj nuk pres ndryshim të qasjes ndaj Kosovës, por pres nga të emëruarit e ri në Bashkimin Evropian, një përforcim të angazhimit krahasuar me kryediplomatin për sigurinë Josep Borrell. Nuk pres heqje të masave sanksionuese. Ka qasje pozitive nga disa shtete të veçanta, por nuk besoj se ato do të hiqen, të paktën deri në shkurt të vitit 2025. Pas zgjedhjeve do shihen formacionet politike dhe mënyra se si do t'i qasemi marrëveshjes së Brukselit dhe pastaj mund të fillojë procesi heqjes së masave, theksoi Haliti.